është premier për këtë edicion, pasi që nuk e zhvilloi ndeshjen e Giro së parë. Me barazim e nisi aventurën e dytë Gjilani. Ndonëse me ekipin e të rinjve, Gentian Mezani ja mori një pik Prishtinës. Madje me pak fat ka mundur edhe ta fitojë ndeshjen e parë. Trajneri nga Vlora nuk e fshehu entuziazmin për rikthimin në Superligën e Kosovës. Unë jam i nderuar që jam edhe pjesë e Superligës e Kosovës, pa diskutim, më kam munguar këto vitet e fundit, sepse kem pasur rezultate, kam kaluar jashtëzakonisht mirë, sidomos këtu në qytetin e Gjilanit dhe në klubin e Gjilanit. Mezani foli me entuziazëm për projektin e ri që do ta nis Gjilani. Duke gërshetuar eksperiencën dhe moshën e re, unë mendoj që do të bëjmë diçka, një kampionat mirë. Kështu që shpresoj shumë që gjithçka që ishte sot jetë një piknisje. Sipas tij, konkurenca në Superligë si vjet do të jetë shumë e fortë. Një kampionat i egër për sëri si vjet, edhe pse unë disa 2-3 skuadra janë përforcuar akoma dhe më shumë. Por mendoj që çdo skuadër do t'ja bëjë të vështirë kundërshtarit përballë si në fushën brenda dhe fushën jashtë. Gentian Mezani e ka drejtuar Gjilanin 2 sezone në eksperiencën e parë. Madje në sezonin 2019-20 ai doli nën kampion edhe pse kishte pikë të barabarta me Dritën. E si vjet synimi i tij do të jetë mbajtja e Gjilanit në Superligë si qëllim kryesor.